Emisioni Mëngjes në Apollon që drejtohet nga gazetari dhe moderatori Redi Myftari tashmë është kthyer në programin e preferuar për publikun. Këtë nuk e themi ne, por publiku dhe tashmë edhe portalet informative në internet. Kështu portali shumë klikuar lajme.com pas një sondazhi të realizuar ka publikuar këtë artikull për emisionin Mëngjes në Apollon. Në televizionin rajonal Apollon Fier, çdo fundjavë qytetarëve të çdo grup moshe ju bën shoqëri emisioni Mëngjes në Apollon. Ky emision në moderimin e Redi Myftarit çdo fundjavë mban të sinkronizuar në valët e televizionit Apollon me mijëra qytetarë, të cilët gjejnë kënaqësi në bisedat me të ftuarit e ndryshëm apo në një nga rubrikat e shumta që ky program transmeton çdo fundjavë nga ora 7:30 deri në 10. Emisioni ka tejkaluar pritshmëritë me audiencën e krijuar ku fëmijët, adoleshentët, të rinj dhe të rriturit e deri të moshuarit të presin fundin e javës me shumë kënaqësi për të kaluar këndshëm 2 orë gjysmë në shoqërinë e Redit në Mëngjes në Apollon. Klikuesit e faqes tonë në një sondazh të realizuar online e kanë vlerësuar këtë emision për frymën informuese, edukuese dhe argëtuese për mbar publikun që ndjek me shumë vëmendje edhe në valët e Radio Vlora 101.9 MHz. Lexuesit e portalit tonë kanë dhënë notën maksimale të vlerësimit moderatorit të programit të Redi Myftari dhe stafit të tij për punën që bëjnë duke na kthyer fundjavën jo vetëm në ditë relaksi, por edhe argëtimi, madje e kanë renditur emisionin Mëngjes në Apollon. Ndër programet më të mira edhe midis programeve të televizioneve kombëtare, shkruan ndër të tjera portali lajme.com.